Zbritjet më të mëdha sezonale. Tani në mbathjet më të mira Wook Max. Zbritje në të gjitha modelet deri në 50%. Këpucët Wook Max komfort elegante me material memory, ngjyra fantastike, shuallin e lakuar, mbathje fantastike, ideale për stinën e vjeshtës dhe dimrit, vetëm për 29.95 euro. Qizmet Wook Max Fit me sistem OC janë për të gjitha ta që dëshirojnë të jenë aktiv pavarësisht kohës së ftohtë, me shi apo me borë. Mbathjet më perfekte për terrenet më të vështira dhe të papërshtatshme, vetëm për 49.95 euro. Me këpucët Wook Max Fit Outdoor për të qëndruar aktiv gjatë gjithë vitit dhe pa dyshim për të përjetuar ndjenjen e rehatis, vetëm për 34.95 euro. Qizmet Wook Max Fit Outdoor me qaftë lartë ofrojnë siguri shtesë gjatë gjithë kohës që jeni në lëvizje, vetëm për 34.95 euro. E gjithë kjo larmishmëri zgjedhësh e mbathjeve Wook Max pa tjetër se vjen edhe me ofertën më të mirë të sezonit të dimrit, zbritje deri në 50% në të gjitha modelet më të kërkuara të mbathjeve Wook Max. E jani, na vizitoni në të gjitha dyqanet Topshop në mbar Kosovën. Adresat e dyqaneve tona i gjeni në topshopdiskës.com, ku ju mund të bëni edhe blerje online me vetëm një klik.